kartel gostivar, bën përpunimin e konstruksioneve të lloj-llojshme, të profileve të çelikta, shtylla, gypa këndrejt dhe katror, sipas nevojës dhe projektit planit të hartuar. Kartel, në ripartin punonjës, posedon pajisje dhe stabilimente të teknologjisë së fundit, sipas standardeve europiane, për përgatitjen dhe saltimin e profileve të çelikta. Gjitha elementet saldohen në linjën e sofistikuar dhe automatike për saldim, si dhe prerjen e lamarinës apo gypave të ndryshëm, si dhe lakimin e tyre në formën e dëshiruar. Kartel, riparti modernizuar për prodhimin e elementeve të rënda, për riparte industriale, si dhe sala sportive, etj. Kartel Gostivar.